Денис Малик Барнс, матурант i школës së mesme të New Orleans, i cili u pranua në mbi 185 kolegje dhe mori më shumë se 10 milion dollar në oferta bursash, njoftoi të premten se zgjodhi të ndjek Universitetin Cornell në Vjeshtë, raporton CNN. Barnes e bëri njoftimin nga shkolla e tij, shkolla e mesme ndërkombëtare e New Orleans. Unë jam angazhuar të ndjek Universitetin Cornell dhe synoj të ndjek shkenca kompjuterike dhe më vonë të vazhdoj të praktikoj zhvillimin e software-it, tha Barnes, i cili veshi një xhupë të Universitetit Cornell gjatë njoftimit. Sot është një ditë emocionuese për mua dhe familjen time dhe mezi pres të punoj me kolegjin e inxhinieris Cornell gjatë rrjedhës së arsimit tim universitar. Nxënësi i cili po diplomohet 2 vjet më herët, i tha CNN-it muajin e kaluar se donte të ndiqte shkenca kompjuterike dhe më pas të shkonte në shkollën juridike. Ai filloi të aplikonte në shkolla në gusht të 2022 dhe tha se fillimisht nuk e kishte ndërmend të vendoste ndonjë rekord. Teksa aplikova në shumë shkolla, teksa numri i murrit me ndihmën financiare dhe pranimet në universitete, u intrigova, tha Barnes, duke shtuar se kur i u tha se ishte afër rekordit, ai thjesht shkoi për të. Të premtën Barnes tha se që në moshë të re ka ditur gjithmonë atë që donte të bënte dhe se zgjodhi Universitetin Cornell me vendodhje në Ithaca në New York, sepse universiteti është liga më e mirë e Ivit për inxhinieri. A i shtoi se donte të ndiqte një shkollë që do të krijonte sukses dhe t'i jepte një arsim cilësor.